Këtë rast komuna e Graçanicës nuk më duket që do të ishte asnjë njeri në botë kundër një projekti të tillë i cili për qëllim e ka kujdesin ndaj personave me nevoja të veçanta. Po kjo është nga ana e qeverisë dhe gjithçka që ka qenë e mundshme dhe brenda normave ligjore është bërë. Këtu nuk ka qenë fare e nevojshme përzirja e instancave të tjera. Ne kemi pa që ekziston një vullnet nga ana e shoqatës për investim këtu, për përgatitjen dhe realizimin e gjithë infrastrukturës. Qeveria, me sa e di unë, e ka bërë anën e saj. Donatorët edhe qytetarët që të falenderojmë, e cilët ishin pranishëm edhe këtu e kanë mundësuar po ashtu kompletimin e këtij projekti. Prandaj unë thash edhe në fjalën time është bashkimi forcave të gjitha këtyre tri segmenteve për të ndodhur ky projekt i mirë. Sa i përket pastaj komunës edhe se çka mendon ajo në këtë rast komuna e Graçanicës, nuk më duket që do të ishte asnjë njeri në botë kundër një projekti të tillë i cili për qëllim e ka kujdesin ndaj personave me nevoja të veçanta, në këtë rast me sindromin Down edhe fëmijët, sidomos fëmijët me autizëm. Nuk ma mërmendja që do të kishte diçka ndonjë problem apo ndonjë kontestim nga ana e komunës. Nuk besoj që kjo do të ndodhë. Faleminderit shumë. Não, ainda não quero.